Prishtina verës njëhet ndryshe si një ndër periudhat më të rrezikshme sa i përket sigurisë ushqimore, kryesisht me produktet e mishit, peshkut, bylmetit apo embëlsirave. Një pjesë e madhe e tyre tregtohen në kushtet e papërshtatshme, që ka me ekspozimin në temperatura që shkojnë deri në 40 gradë Celsius, i bën ato të jenë larg standardeve të kërkuara. Shtuar këtu edhe ndotjen mjedisore apo problematika të tjera, edhe konsumatorin përballë rrisqeve të shumta. Mjekët specialistë këshillojnë për më shumë kujdes në konsumin e ushqimeve dhe pijeve, duke sugjeruar që në dietën ditore të ketë sa më shumë fruta, perime e lëngje. Por edhe janë edhe viruzat që duhet me pas kujdes, gjendjet me temperaturët nalte, gastroenteritet, domethënë me djella, me diare, që duhet me pas kujdes prej ushqimeve të kontaminuara, edhe prej temperaturave të nalta, edhe mund të krijohen këta probleme. Këto situata i thejnë edhe smundjet tjera bashkangjitset e të nxehtit, si janë helmimet periodike, virozat e stins, të cilet janë në gjendje të thejnë shumë shpejt këto të smurë. Prandaj është një kontingjent që na jo vetëm që do t'i ruajmë, por do t'i mbrojmë nga të gjitha drejtimet. Mbrojtja e konsumatorit nga ushqimet në treg është detyrë serioze e institucioneve qendrore dhe atyre lokale që të bashkëndojnë punën me të gjitha hallkat e saj për masa të rrepta kontrolli dhe ndëshkime për abuzuesit. Ndërkohë inspektorët e shëndetësisë dhe ato të sigurisë ushqimit duhet të ushtrojnë kontrolle të vazhdueshme në të gjitha tregjet e qytetit dhe të fshatit në drejtim të parandalimit të çdo rasti që paraqitet në mënyrë që cilësia e mallrave ushqimore të jetë brenda normave dhe niveleve bashkohore.